Një aksident i rënd automobilistik me bilanc tragjik u shënuar orët e para të mëngjesit të së shtunës në unazën e plazhit në Durrës. Policia e qytetit Bregdetar raporton për 2 viktima dhe 4 të plagosur në aksidentin që ndodhi vetëm 500 metra nga mbikalimi i Shkozetit. Sipas policisë, viktimat janë Ardian Sallaku dhe Vito Mehmeti, përkatësisht 37 dhe 25 vjeç, ndërsa të plagosur kanë vetur 3 persona nga Durrësi dhe një 25 vjeçar nga Tirana. Gjashtë rinj dhutonin me një automjet tip Peugeot në drejtim nga Plepat për në Shkozet, dhe mjeti ku ata ndodheshin ka dalë nga rruga dhe shpërplasur me trafik ndarëse në zonën e unazës së plazhit. Policia tha se një prej viktimave ndroi jetë më njëherë në vendin e ngjarjes, ndërsa personi i dytë vdiq në spitalin e Durrësit, sipasoi plagëve të marra. Katër të plagosurit janë jashtë rrezikut për jetën. Siç tregojnë dhe pamjet, përplasja ka qenë shumë e fortë, sa është shkatruar dhe trafik ndarësja. Ekspertët e aksidenteve pohojnë se mjeti ka qenë duke lëvizur me shpejtësi të madhe mbi 110 km/h. Gjashtë rinjt ishin duke u kthyer nga një lokal nate, ku kishin qëndruar deri në orët e para të mëngjesit dhe dyshohet të kenë konsumuar alkool. Mungesa e ndriçimit dhe elementet e sigurisë kanë bërë që në këtë aks rrugor të numërohen disa aksidente me vdekje.